si personazh. Po themi nuk e njohim. Është pjesë e një ndërministri që ka hapur debate, siç është çështja e teatrit. Pa folur pas e për kulturën dhe qa dimensioni ka kultura në një qeverisje si e jona, për shembol, qa vizioni ka një ministre e kulturës për kulturën në Shqipëri, ose që cilë është platforma, qa më ndonë për kulturën në Shqipëri, kështë debat tjetër. Por unë them, jemi pikrish në atë të më thonë, ka një ndryshim totalisht dhe vetë një riplugim të qeverisjes me figura të reja dhe një sfida tjetër nëse qështë e studentëve mund pushoj, nëse të fillet të atëri, qa pozicioni dhe mbaj? Pytja. Ajo ka qenë për këtë çështje këtu, për teatrin në studio dhe ka mbrojtur shëmbjen. Po prapa, një foto ka nga studio opinionit, se s'ka tjetër. Ka ardhur për të mbrojtur shëmbjen e teatrit. Dakor, atëherë, do të thonë, jemi në vazhdimësi. Pra jemi në vazhdimësi dhe në të rast tu nuk kemi ndryshim, po nuk kemi ndryshim politik në kuptimin e mirë. Pra kjo ky ndryshim që ndodhi për shkak protestave në rastin e zonjës duket sikur është thjesht një çështje vazhdimësie. Ose ne mund të kishim të sa po flas ndjes dhe njëherë, ne mund të kishim këtë gjë nga ministrat. Nëse ky do t'i prezantonte me teza, kjo ka një koncept tri për kulturën shqiptare. Ai financave ka një koncept zonja financave. Kjo ishte gjë. Platforma është ai. Atë thamë që nuk ka mundësi për koncepte të reja, si platforma janë. Ndron filozofinë e qeverisjes. Jo, përkundra, pa tjetër ekziston. Madje, ke parë këtu, ai thotë si të rrin këpucët, si të rrin xhaketat, si të rrin flokë, ai nuk po flet, nuk bën politikë, kjo është. Tash, nuk e votoi unë, votojnë ata që votojnë. Ai nuk ka formë tjetër veç votimit. Ai po vepron, ai po vepron praktikisht si krijues karrierash. Në fakt, ajo që Basheu është e vërtet, që a i ka hyrë një bas të fundit, po pra, pas e ka dështuar politikisht për të zgjedhur me figura. Kjo është shansi fundit që mund të ketë Basheu. Kjo është shansi fundit që mund të ketë, sepse s'ka justifikim tjetër nëse gjërat dështojnë. Atëherë thotë, më mirë unë, tepsin e kam që e kam, timon e kam që e kam, atëherë do i futëm ta bëj, ta mamë më duhet njerëzit që duhen. Mendimi i tij besoj. Pra ai ka thën, i ka thën publikut po marr njerëz nga ju dhe jo nga këta që kanë pasur se janë të njëjtë. Edhe kotari bashkisë, edhe kotari bashkisë ai njihej për marrjen e rekrutimin e njerëzve profesionistë që s'ka lidhje me partinë. Don kjo është kotari bashkisë që ajo kotari bashkisë është një drejtori, drejtori drejtorie në të gjitha. Jo po them që ekipi i drejtorit, bashkia është vetëm një problem politik, të tjerët janë persona teknik, personalitetin përgjithësi janë për njerëz që janë analizuar. Logjikë ndryshe, figura e personit ka rëndësi për treguar se ç'a mendimi ke ti për kulturën në rastin konkret. Pra, vërtet që është person i ri. Por nëse ti zgjedh një figurë të kuruar që ka një farë eksperiencë që është konsensual në botën e artit, tregon që ti ke një farë vlerësimi për kulturën, thon? Kështu që është një farë treguesi se ç'a mendimi dhe ç'a vendi zë kultura. Dozer aty. Për Elva Margaritin? Tani që nga shkarkimi, personalisht shkarkimi publik i zonjës Kumbarës si dhe ministrave të tjerë nuk më thot ndonjë gjë të veçantë ose nuk më lë të kuptoj asgjë më shumë dhe njësoj as emërimi nuk më